Shoqata e diabetit organizoi ditën e sotme me aktivitetin sensibilizues për sëmundjen e diabetit përpara pallatit të kulturës. Qytetarëve ju dha mundësia për të kryer matin e glicemisë, falas. Të pranishëm në këtë aktivitet ishin mjeku endokrinolog Eduard Spahiu dhe mjeka e spitalit rajonal Durrës Dita Dedej. Sipas mjekut Eduard Spahiu, ky aktivitet synon të sensibilizoj jo vetëm diabetikët, por mbar shoqërinë. Është një aktivitet që ju thashë që përpiqet të sensibilizoj njerëzit me diabet, po jo vetëm, po edhe shoqërinë dhe mbar qytetarët. Motoja e fushatës për 2 vitet në vazhdim të shoqatës së diabetit është për të rritur aksesin e diabetikëve në sistemin shëndetësor, dhe nëse ajo nuk është aty ku duhet përmirësohet dhe të ngrihet në një nivel më të lartë. Spahiu u tha gjithashtu se numri i pacientëve të prekur nga diabeti ka pësuar rritje gjatë pandemisë. Numri i pacientëve me diabet është rritur edhe për shkak të vetë saj sëmundje që ka shpërthyer diabetin, edhe për shkak të terapisë që kanë marrë këta cmur, domethënë me pak fjalë pandemia e ka rritur numrin e cmurve me diabet. Mjeka Lindita Dedej bëri një apel drejtuar diabetikëve për të vaksinuar pasi pacientët me diabet e kalojnë shumë rënd këtë virus dhe kemi parë që ata që janë të vaksinuar ka një ecurim më të mirë. Një thirrje për pacientët me diabet për të vaksinuar, sepse jemi shumë brapa edhe me vaksinimet. Vaksinohuni patjetër, pacientët me diabet e kalojnë shumë rënd këtë virus dhe kemi parë që ata që janë të vaksinuar sigurisht që ka një ecurim më të mirë. Të paktën vdekshmëria është shumë e ulët, kështu që vaksinohuni patjetër. Diabeti ose siç njihet ndryshe sëmundja e sheqerit është një nga sëmundjet kronike më të shpeshta, nga e cili fatkesisht më të prekurit janë moshat e treta, por predispozita ekziston edhe për moshat më të reja. Faleminderit.